takimin e ti të parë në Tiranë me krye demokratin Lulzim Basha, dhe më pas në orën 14:30 takimet e tij do të vazhdojnë me ministren e jashtme Olta Gjaçka dhe do të përmbyllen në orën 17 në një takim me kryeministrin e vendit Edi Rama. Zyrtari i lartë amerikan është pritur në Partinë Demokratike nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gasan Bardhi dhe nënkryetaria e Partisë Demokratike Jorida Tabaku, ndërkohë që ka qenë i shoqëruar edhe nga ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zonja Yuri Kim. Sa i përket agendës dhe ajo se çfarë do të diskutohet mes palëve, është bërë ditur edhe nga reagime që ambasada amerikane ka pasur pra në rrjetet e saj sociale përgjatë këtyre ditëve, për shkak se pra dita e sotme është edhe dita ndërkombëtare kundër korrupsionit, dhe Amerika sipas ambasadës amerikane është e vendosur të shkojë deri në fund luftës së saj kundër atyre personave që akuzohen për korrupsion, që minojnë demokracinë, shkelin të drejtat e personave gjatë ushtrimit të funksioneve të tyre shtetërore. Po ashtu pritet që zyrtari i lartë amerikan, pra Gabriel Escobar, të japë mbështetje, pra të mbështesë Shqipërinë dhe të kërkojë që Shqipëria të integrohet sa më parë në Bashkimin Evropian. Është një pra një deklaratë apo një qëndrim që Amerika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë mbajtur vazhdimisht dhe kanë mbështetur rrugën që Shqipëria duhet të ndjekë për në Bashkimin Evropian. Ndërkohë ditën e sotme, ashtu siç unë e thash, zoti Escobar pritet që të përcjell mesazhe shumë të forta sa i përket korrupsionit, e po ashtu nuk e dim nëse takimi, pra zgjedhja e kësaj date, pra e 9 dhjetorit për të ardhur në Shqipëri, pra e cila është dita pra ndërkombëtare kundër korrupsionit, është rastësi apo është e mirë menduar, për shkak se vetëm 2 ditë pra pas ditës së sotme do të mbahet dhe kuvendi kombëtar pra i thirrur nga zoti Berisha, pra ajo se çfarë ai cilson si mbajtja e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, dhe për të hedhur në votim pra me delegatet e Partisë Demokratike në qoftë se ai duhet përjashtohet dhe për shkarkimin e zotit Basha, pra sekretari Partisë Demokratike. Kujtojmë këtu që akuzat për të cilat zoti Berisha është akuzuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë ajo e korrupsionit apo edhe përfitimeve gjatë kohës që ai ka qenë kryeministër i Shqipërisë, dhe nga ana tjetër ishin, pra ishte ky vendim i Shteteve të Bashkuara për ta shpallur atë non grata, i cili solli edhe përjashtimin e tij nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, dhe që solli edhe foltoren që zoti Berisha ka ndërmarrë tashmë në shumë qytete, e përpasoi edhe datën 11 dhjetor, kur ai pretendon se ka firmat e nevojshme për të mbajtur